Të sport të përbaluar, ja, ky është numri, këta janë gardistët që kanë mërritur në këto momente, ja, ky është momenti mërritjes e efektive të gardës të cilët është pak situatë, po, janë, është, po, është një situatë në fakt pak e vështirë për të menaxhuar në këto momente, si nga policia shtetashtu dhe nga garda, për shkak se sikur se e thash, mes tyre ka edhe deputet apo edhe militant dhe mbështetës të thjesht Partisë Demokratike dhe situata deri diku duket pak e vështirë për të menaxhuar, por që deri në këto momente duket pa problematika të theksuara edhe pse ka shtyrje dhe të shtyrje të vazhdueshme mes deputetëve, ja këta janë gardistët e tjerë që vinë. Ka një numër shumë të madh të gardistëve, thimish, sikurse mund të shihet përmes këtyre planeve drejt për drejta, të cilët drejtohen në portën e kuvendit, aty ku janë deputetët bashkë me militantët e Partisë Demokratike që tentojnë hapjen e portës. Ka shtyrje të vazhdueshme mes gardistëve dhe policisë, do të shohim nëse situata do të shqetësohet apo ndoshta mund të kemi dhe ndonjë përshkallëzim, edhe pse nga efektivet e gardës dhe të policisë së shtetit, siç duket, janë marrë të gjitha masat dhe në këto momente janë shtyrë me forcë të gjithë jashtë territorit të parlamentit, si efektivet e gardës, ashtu edhe ata të policisë së shtetit, duke bërë që në një farë mënyrë situata në këto momente të eskaloj për pak çaste, pasi ka përplasje të dhunshme mes qytetarëve dhe efektivet policisë së shtetit. Shikojmë ka edhe shtyrje, por edhe goditje në disa raste mes efektivve dhe disa prej protestuesve, të cilët ndodhen këtu, ashtu sikur se e thash në fillim, të mbritur që nga protesta që kishin zhvilluar para pak minutash përballë Bashkisë Tiranës, dhe në këto momente u spostuan në këtë pjesë të kryeqytetit, pra në sallën e godinave plenare, aty ku prej mëngjesit zotme kanë qenë duke protestuar opozitës dhe kanë qenë në aksion për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës plenare. Kjo është situata dhe ajo që mund të raportojmë në këto momente, thimi për situata në hyrje të kuvendit që është e pa precedent dhe mund të themi e pa ndodhur më parë, pasi kemi dy grupe protestuesh, njëri jashtë rrethimit të kuvendit dhe një tjetër që janë deputetët në fakt të Partisë Demokratike brenda rrethimit të kuvendit, dhe mes tyre efektiv të policisë së shtetit, forca ndryshuese shpejt dhe efektiv të shumë të gardës, të cilët kanë ndërhyrë për të neutralizuar dhe për të mbajtur nën kontroll gjithë situatën. Po thimi. Okej, okay, Ardit, lutem, nëse ti ke mundësi të marrësh ndonjë deputet nga ata që janë në pjesën e pasme, jo në derën kryesore të kuvendit. Do duhet nëse merr kohën tënde, Ardit. Do duhet të presim pak sekonda. Patjetër, merr kohën tënde, Ardit. Do duhet të presim pak sekonda që edhe situata dhe shtyrjet e vazhdueshme të qetësohen, për edhe të kuptuar më tepër se çfarë do të ndodhë apo se çfarë synon Partia Demokratike apo opozita nga kjo lloj nga kjo formë proteste ditën e sotme, e cila sikurse e thash është e ndryshme sigurisht nga protestat e mëparshme, por edhe me pjesëmarrjen e qytetarëve, të cilët gjatë ditës sotme më herët kanë qenë duke protestuar përballë Bashkisë së Tiranës. Ndërkohë, nëse mund dallohet përmes tyre pa drejtë për drejtë që sjellin përmes operatorit Rasmeldaja, policia është pozicionuar, por vazhdimisht ka shtyrje dhe konfrontime të vazhdueshme me qytetarët, të cilët tentojnë të çajnë kordonin e policisë dhe më pas të gardës për të futur në ambientet e brendshme të kuvendit. Ka pasur vetëm një moment, thimi, sikurse neve e raportuam në transmetim të drejtë për drejt, kur u mund që të çahej kordoni dhe gjithashtu porta e kryesisë, porta e parlamentit, por kam mjaftuar më pas ndërhyrja e efektivëve të shtuar të gardës, të cilët e bllokuan portën dhe nuk lejuan që situata të precipitonte më tej dhe protestuesit të aksesonin ose të hynin në ambientet e brendshme të parlamentit. Situata në këto momente duket se është nuk ka një problem. Petra nga hyrja policia ka krijuar një perimetër sigurie mes saj edhe gardës. Nuk e di nëse dëgjojmë qartë. Po dëgjohet qartë tashmë, Ardit, shohim dhe pamet
që po vim, por lutem merr kohën tënde për tu pozicionuar në një kënd tjetër dhe për pasur të tjerë. Po shpjegoja që në këto momente. Po. Vjordit. Po shpjegoj që në këto momente sikurse dhe mund të shihet me shtimin e efektive të forcave të ndryshës së shpejt, por edhe efektive Shqiponia është bërë mundur nga policia që të krijohet një lloj perimetri sigurie mes efektive të policisë së shtetit, murit rrethues, por edhe e efektive të gardës, pasi në një moment situata u bë rrezikshme për shkak edhe të pranisë së hekurave rrethues të kuvendit, ndërkohë që në këto momente shoh që janë disa efektive të ndryshës së shpejt dhe forcave Shqiponia të cilët kanë sjell edhe zjarr fikset, por edhe mjete të tjera të cilat policia i përdor në rastet e eskalimeve gjatë protestave apo tensioneve të mëdha. Mbetet për të parë nëse do të përdoret gazi lotësjellës apo mjete të tjera që policia i zakonisht i përdor për të shpërndar protestuesit, por në kushtet që jemi sot duket pak e vështirë pasi edhe vetë policia është e papërgatitur për gazi lotësjellës për shkak se efektivet e forcave blu nuk kanë maskat kundra gaz, por po ashtu edhe efektivet e gardës, ndërkohë në këto momente ka thirrje të vazhdueshme nga qytetarët dhe protestuesit që ndodhen jashtë parlamentit dhe kërkojnë mbështetje nga deputetët që po themi të kenë mundësi për të futur edhe ata bashkë me deputetët në ambientet e brendshme të sallës së parlamentit. Okay, Ardito, faleminderit për këtë raportim, por të lë kohë të pozicionohesh dhe të mësosh diçka tjetër më shumë nëse mund të kesh dhe të tjera zëra, ndërkohë shohim pamjen që ne vjen nga një tjetër kënd të forcimit të kordonit policisë. Kam kolegen Engeleda Mema nga një tjetër kënd. Engeleda, të përshëndes, na trego pak çfarë po ndodh, shohim forcat e FNSH-s mos gaboj, cilët janë pajisur edhe me maska, disa prej tyre kundra gazi, njëra prej tyre kishte në dorë. Engeleda, tregon pak në çfarë po ndodh aty ku je ti dhe nëse mund të marrësh ndonjë nga deputetët e opozitës gjithmonë nëse është e mundur. Me përfundimin e seancës parlamentare e Thimi, protestuesit të cilët duhet të protestonin në Bashkinë e Tiranës kanë ardhur në hyrin kryesore të parlamentit. Ata provojnë të tentojnë të hynë brenda dhe kjo ka sjell në gatishmëri të gjithë policinë dhe gardën. Siç duket edhe nga këto plane të drejtë për drejta, tashmë është krijuar një korridor i dytë, edhe më pas edhe një korridor i tretë për të mos lejuar hyrjen e protestuesve që ndodhen në derën kryesore të parlamentit. Ka një përplasje mes Flamur Nokës dhe disa deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët duan të tentojnë të hynë më tepër në mjediset e parlamentit, është policia e me skafandra dhe me mbrojtës e për mos të lejuar ata, ndërkohë janë bashkuar edhe pjesa tjetër e gardës, për mos të lejuar asnjë nga deputetët e Partisë Demokratike që të depërtoj në brëndësi të mjediseve të parlamentit. Si që duket edhe në këto pamit të drejt për drejta, është kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili po përplaset me forcat e policisë, po aq edhe deputetët e tjerë që kërkojnë të hynë në brendësi. Nuk dihet arsyeja pse forcat e policisë nuk i lejojnë më deputetët të hynë në brendësi të parlamentit. Ndoshta mund të lidhet me faktin që seanca parlamentare tani më është mbyllur dhe të gjithë deputetët do të duhet të largohen nga mjediset. Por deputetët e Partisë Demokratike refuzojnë të largohen nga mjediset, ata vazhdojnë protestën e tyre, i qëndrojnë vendimit të tyre që përjashtimi nga parlamenti është i padrejt. Në këto moment është Dashnor Sula, i cili tenton të thyej një nga mjetet mbrojtëse të policisë.